Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Farmacistja shqiptare shkon në Gjermani, por I ndodh mrekullia, I ndryshon jeta pergjithmonë. Arlinda Prenaj është shqiptarja që ka rëmbyer dy herë kurorën e të bukurës shqiptare. Me profesion ajo është farmaciste, por ja ka dalë që të triumfojë në Gjermani në fushën e modelingut. Në një lidhje në Skype, ajo ka treguar hapat e parë se si u bë modele. Në vitin 2019 isha duke realizuar këngën time të parë dhe isha bashkë me babin. Takuam një shok të tij dhe ai na pyeti se çfarë po bëni. Ne I thamë që po kërkojmë një person që të na bëj klipin. Ai menaxhonte modelet dhe mua më pyeti nëse kisha tentuar të bëhesha modele. I thash jo, se nuk më kishte shkuar në mendje të bëhesha modele. Më tej bukuroshe rrëfeu edhe vështërsitë që ka hasur në Gjermani, por në fund, edhe pse e re, ka arritur të krijoj një imazh. Për mua, çdo gjë ka qenë rastësi në Gjermani, shoqëria dhe prindrit më kanë thënë, okej, provoj një herë se nuk humbet gjë. Ka qenë shumë e vështirë gjithçka, pasi atje ne bënim foto në orët e para të mëngjesit, në 4, 3 apo 2 të natës. Jeta ime ka ndryshuar sepse më përpara kam qenë thjesht Arlinda Prena, një farmaciste, ndërsa tani më njohin të gjithë, kam marrë shumë oferta, u shpreh Arlinda. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.